هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسوله. قرآني është fjala e Allahut që ju shpall të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në gjuhën arabe në kozgjatje për 23 vitesh. Zbriti pjesë si përgjigje për pyetje të caktuara, rrugdalje nga kriza dhe vështirësi të ndryshme dhe zgjidhje për dilema të lloj-llojshme. Kurani është libër i akidës dhe udhëzimit, që komunikon me ndërgjegjen dhe arsyen e njeriut, ngacmon tek ai ndjenjat që bëhen faktor të zhvillimit e përparimit, stimulon të mirën dhe vlerat, duke i dhënë kësisoj jetës së njeriut kuptim të plot. Njohuri të shumta lidhur me origjinën e Kur'anit, se ai është fjalë e shpallur e Allahut, libër i zbritur prej tij, se nuk është pjell e mendjes njerëzore, qoftë ajo edhe mendja e Muhammedit a.s. Rrethanat dhe mënyrat e shpalljes, vendet dhe kohët, karakteristikat e ajeteve, renditja e ajeteve dhe sureve, të gjitha këto janë informata dhe të dhëna që na duhen rreth Kur'anit. Derisa njihemi përsa afërmi me Kur'anin, jemi në gjendje të njihemi më mirë me të. Këto dhe të tjera gjëra do t'i mësojmë gjatë shoqërimit tonë së bashku, ju të nderuar shikues të PIS TV në gjuhën Shqipe, së bashku me mua Ekrem Avdiun në emisionin tonë Refleksione Kur'anore.